Normalisht që është për të ardhmen, por ju keni qenë, domthonë keni qeveris më herët dhe keni pas këtë dikaster dhe janë pas sukseset, numër 1. Tri faqe, të lutëm, ministrë, nëse vërtet nuk i keni lexu, ose nëse vërtet i keni lexu dhe nuk keni intervenu, më ndëshkron edhe ma shumë fakti se ka kësi gabime në këtë program qeverisës. Aty thuhet plotësisht do të ndryshojmë mënyrën e mbështetjes, do në për subvencione, do në plotësisht në nënkuptojnë 100%. Regjistrimi bujqësor, lexoj aty shkum plotësisht, regjistrimi bujqësor është bërë, nuk përmendet në program, në një. Edhe në asnjë nga eksperimentet me kulturat eksperimentale, kulturat të reja që pajtoj me bo hulumtime, por jo me fund program qeveresës. Për shkak se hulumtime e bojnë institutet që janë shkencore hulumtuese, por jo qeveria. Prandaj, me këto hulumtime që janë bë, dhe më hënën, kanë dështu të gjitha këto projekte. Si me shafran, si me shpargull, si me kërme, si me këpurda, e tjera. Prandaj, nuk ka nevojnë dështa me fillu, sepse na kem nevojnë për kulturat që janë esenciale të cilat për na i morin paran dhe për jetë paraj jashtë vendit. Dhe ato janë kulturat esenciale për jetë. Dhe jo me bëha eksperimente, thot me këtë program që reshë që ju e këni para po. Falim derit.